Vazhdon telenovela e mësimdhënjes së deputetëve tanë se çfarë ka në listën e ditës për të mësuar. Po, pra na mërzitën me këtë. Bërë si telenovela e Beautifulit dhe kjo. Tentativa e fundit kjo. Gati e para. Mirëmëngjes, e di shumë. Rendi ditës, shpejt e shpejt, dy gjëra të vogla që tikin. Kemi shumë gjëra në rendin e ditës. Po, era tretë e pyesin këtë mazallasin këtu një vakt. Kemi mbledhur gjithë aty përpara parlamentit. Çfarë po ndodh? Po bën grev. Duan lekët. Ju çfarë emisioni jeni? Armiku i popullit. Po për humor. Gallat. E di ka. Hë? Ah, jo, aty janë miqtë. Manda nuk e di, duket se. Për çaj emisioni ka dalë. Po shohin ekspozit. Po shohin ekspozit. Ti pse nuk e shef? Po bën muhabet tash ta. Hajde, të kemi punën. Po. Po për rendin e ditës. Do na thuash diçka çka ka sot në parlament? Ai po ikën fare ku di ai rendin e ditës. Më jepni gjithmonë përgjigjen e saktë për rendin e ditës. Rendi i ditës sot është debati për erën, më pas është miratimi një marveshje për një fond duaje, që mëson. Për investimet që vëvën bregdetin shqiptar në pjesën jugore, dhe pika e tretë e rendit të ditës. Hajde dhe një është. Tani, tre pika janë. E pra, po. E treta, s'ka problem. Tetë, tetë. Ja quaj, me e me tetë, pa. Ullu. Të kuptaj, po, që pëndodh aty brenda, se shikoj që janë ledhur gjithë. Të brenda, po të jashtë. Jo, kemi një ekspozit që organizon ambasada Çeke. Unë jam dhe kryetar e grupit Micis, përnda jam shumë interesuar. Qik me vonesa, ma. Që ka bërë Çekia drejt Europës. Informacione që nuk na duhen, po hajde. Për rendin e ditës, çka kemi për sot në seancë plenare? Po për zotin kemi e 5-6. Sikur që 3. I kom këtë çkritme. Po shko për të folë gjë. Ske për të folë gjë? Po e di qa pika shë janë? Po i kom këtu. I do të shofësh. Po i kam edhe unë telefon, po tash mos ndoshta i di ti. Ka problem, po lexoj aty në telefon me gjike. Tash janë 5-6. Sa ti gjej këtë ashtë? Ka të ngatruara me fotot me gjithë. Do më dojnë sa? Po si shdo të? Normal. Gjithë do të? Po, po, do të. Do votoj, po nuk do flasi. Po vazhë nga diskutimet që i bonë e të. Do kesh për 15 deputetës, për lidhëm i situatë energetike. Po lidhëm me faqen e kuvëndit, po ato din të abin të gjithë. Pasaj ato të tjera, pikat e tjera, jam me votime. Për e kliqë, po. E qartë, shumë e qartë. Po. Qa kemi sot në seancë plenare? Se nuk e kemi bërë një orë akoma. Ju duhet a dini. Po absolutisht që e dim në rendin e ditës. Urdra? Si me ndonë që nuk e dim rendin e ditës. Po, do më thuash në një? Ta tregone, ka sekret. Kur do e thoni? Për rendin e ditës sot, më duhen përgjigjet. Duhen se zbërë. Sa kemi seancë plenare. Se ke marrësh? E dim fusha dhe malë. Do në thuash diçka për rendin e ditës? Më duhen disa përgjigje që ta mbyllë si mision. Se po vren telefonaj. 2-3, sa mban mend? Po bën gjoja. Të lutem, si po flas. Për rendin e ditës sot çka kemi në seancë plenare? Janë disa projekt ligje, ka dhe një seancë dëgjimore për sa i përket fashës së energjisë elektrike. Çfarë rasti rall ku mund të gjesh bash një TPD se një TPS? Dosjeve? Po. Cila dosje? Të komunizmit, të regjimit komunist. Mendua që nuk e di. Për rendin e ditës çka ka sot? Oh, çfarë kemi sot? Po do merremi me spihunët. Me spihunët. Spihunët, spihunët. Ti hekim çafë gjasme. Shumë interesante. Problemi i energjisë do diskutohet është kryesor. Po, ja që njëri i duket interesante. Për rendin e ditës, më duhen disa përgjigje pozitive dhe ta mbyll si mision. Për rendin e ditës ja të ka një 3 pika. Po ka një borxh i marrën për turizmin 30 milion, ka se sa janë ta për energjinë elektrike që do të bëhet një debat me endin rregullator. Po çfarë do e marrin borxhin? Ma shpjego pak. Por një projekt për turizmin. Po le dashin e ato. Dashin ndryshoi mendi e doli iku. Po dashin. Për rendin e ditës. Çfarë rendin e ditës çfarë? Rendin e ditës kush? Akoma në gjumë. Po. Për çfarë? Çfarë ka energjia? Është mirë. Po, po, po. Përgjigje të garantuare kemi kësaj radhe. O bobo tigri, ru. Përshëndetje. Për rendin e ditës. O sa i egër ofë. Të kafshone. Çfarë ka? Asgjë, të lutem tash mos u. Mos ju ngjitse se ka sëmundje. Mos ju afro. Është stresuar ti gri. Çfarë pikash kemi sot në seancën plenare? I ko gocë po rrezikon. Ik se të papunët janë nervoz.